Po, mendoj që atmosfera ka qenë e mirë edhe pas një zhgënimi i cili ka orë në weekend, pas e zhvilluan një ndeshjet e mirë, por nuk ndodhi ajo që ishte synimi jonë 3 pikët, por ne ende besojmë bashkë me gjithë stafin dhe klubin, duhet të vazhdojmë të besojmë deri në fund, kështu që na mbetet të bëjmë punën tonë dhe të arrijmë maksimumin e fund. Tani nesër na pret ndeshja me skuadrën e Sileksit. Sa është e gatshme skuadra të jep më të mirën dhe të marr atë që duam kësaj radhe, që çdo moment që janë vetëm 3 pikë. Po mendoj që skuadra është e gatshme të luftojë nesër, të jap maksimumin dhe shpresojmë që në fund të marrim 3 pikët, edhe pse ka ndodhur shumë gabime të cilët ekipa nuk u kanë gatshme edhe nuk u dashme bë, por duhet të shohim para, kemi gjasa, luftojmë, ende jemi në garë për tituj, kështu që të vazhdojmë të bëjmë punën tonë dhe ndoshta në fund shpresojmë që të shpallemi kampion. Personalisht ti beson që Shkëndija është e denjë për të marrë titullin? Po, të po kualitetin mrena në ekip, besoj që kemi shumë kualitet mrena ekipes dhe shpresoj që në fund këj kualitet të denjë në pa dhe të arrim qëllimin tonë.